Shëndetësinë e cila ka ardhur në ditën e saj më të zezë në kujtesën e njerëzve, sot kemi më pak mjek për frymë në Shqipëri se në kohën e diktaturës. Kemi listën më të ulët, më të vogël të barnave të rimbursueshme. Dhe këto barna janë masën më të madhe falco, të skaduara apo të ardhura nga origjinat dyshimta. Kemi 130.000 nxënës më pak në shkollat tona, 45.000 student më pak në universitetet tona. Ky është kolapsi ku e solli Shqipërinë, jo thjesht një njeri, por etja për pushtet dhe për para Edi Ramës që e çoi në prerin e krimit organizuar. E pra ndryshimi politik që po vjen do ta bëjë pamundur për çdo individ, për çdo forcë politike që të lidh pakt me krimin organizuar, që të mbetet peng të kriminelët, që të mbetet peng të oligarkët. Reforma politike që po vjen, e cila do të ketë vulën e sovranit, do të sankcionohet me vot në referendum kombëtar ku do të votojnë të gjithë qytetarët shqiptarë.